Qytetarët shqiptar po preferojnë të shkojnë më pak drejt bankave duke i kryer shërbimet e tyre përmes bankingut digital. Këtë e konfirmojnë të dhënat më të fundit të Bankës së Shqipërisë për 3 muajt e parë të vitit, për të cilën numri i transaksioneve online ka tejkaluar shifrën e 2 milion. Transaksionet sipas Bankës së Shqipërisë raportohen të kenë shënuar rritje si në vlerë ashtu dhe në numër, teksa krahasuar me të njëjtin periudhë të një viti më parë, diferenca është 19% më e lartë. Ekspertja ekonomiste Riola Hoxha thot se ky tregues vjen si rezultati i modernizimit të shërbimeve bankare dhe kostove të ulta për publikun. Përdorimi i parash digjitale dhe elektronike sjell një sër përfitimesh për qytetarët. Siguri dhe komoditet, sjell një përdorim të shpejtë të veprimeve të tyre bankare, sjell kosto të ulta në llogaritë tyre bankare. Banka e Shqipërisë raporton se pagesat me vlera të mëdha të kryera elektronikisht dhënë 61% të totalit. Ekspertët e shohin si progres në luftën kundër informalitetit. Transaksionet janë të ndryshme në kuadër të marrëveshjeve tregtare, bashkëpunimit ekonomik, e shikoj si një luftë kundër evazionit, korrupsionit dhe informalitetit të fondeve të parasë cash. Referuar shifrave, numri i llogarive bankare të lidhura me internetin në fund të vitit 2023 arriti në pothuajse 1.1 milion me rritje vjetore 25%, ndërkohë se i takon në tërësi totalit të llogarive bankare qytetarët shqiptar kanë preferuar më së shumti kartat bankare me funksion debiti për kryerjen e pagesave, të cilat janë rritur me 2% krahasuar me vitin e kaluar.